princesit nuk lejojnë shitjen e votës për interesa personale. Ata çdoherë janë rritur në partinë që ka prioritet idealin kombëtar, dhe shumë fjalën për shëndetse kryetari në ndegës Rainc, Lulzim Veliu. Gzim Bajrami, kandidat për këshilltar, ka treguar hamendsinë e tij kërshi njerëzve të APN-s për anën enigmatike që kanë tek popullata. Sipas tij ata janë të panjohur. Miranda Ibrahimi, po ashtu kandidate për këshilltare, ka premtuar se do të ketë angazhim maksimal për të realizuar projekte që janë në interes fshatit Rainc. Tubimin e ka përshëndet edhe Argjend Surtolli në emër të Parlamentit Studentor të Republikës Kosovës, i cili ka ftuar pranishmit në mënyrë të mobilizuar të votojnë numrin 2 Partinë Demokratike Shqiptare për ruajtjen e substancës kombëtare. Edhe kandidati për këshilltar Besim Abduli ka deklaruar se qëllimi bashkimit të RD-s me PD-shën është parandalimi së keqës që po i kanoset Preshevës përmes projekteve të planifikuara në Beogradin zyrtar. Abduli ka fol edhe për reformimin e strukturave të PD-shës dhe programin që do të realizohet në qeverisjen Mustafa. Ylber Veliu, po ashtu kandidat për këshilltar nga Rainca, ka fol për angazhimin politik që ka pasur gjatë kësaj kohe e që ka qenë barc i gjitha proceseve. Andaj kërkon që edhe kësaj here për të mirën e vendit të votohet Partia Demokratike Shqiptare, sepse vota e tyre do të jetë jetike. Ramiz Latifi ka shprehur mirënjohje të parezeve për bashkëpunimet që kanë realizuar bashkërisht me barcin e listës së PD-shës Ragni Mustafa dhe se gjatë tërë kohës ata kanë rrugtuar bashkë për të mirën e vendit. Mëron hise të flasë për projekte të realizuara gjatë udhëheqjes së Partisë Demokratike Shqiptare me pushtetin lokal. Një listë gjatë e projekteve që çdo ditë i shohim dhe i prekim me dhjetra projekte të realizuara që kapin shumën mbi 2 milionë gjys euro. Ndërtuam dhe asfaltuam të gjitha rrugët e fshatit, ndërtuam dhe rritëm kapacitetet elektroenergjetike, ndryshuam të gjitha rrugët dhe rrugicat, ndërtuam rrjetin e kanalizimit fekal dhe mundësuam kyçe në këtë rrjet në të gjitha shtëpitë në çdo cep të fshatit. Ndërtuam kanalizime atmosferike, rregulluam shtratin e lumit, sallën për edukat dhe kulturë fizike, objektin multifunksional ku janë parapara hapësira për shërbime mjekësore, hapësirat për fëmijët parashkollor, basia lokale dhe bibliotekën dhe shumë projekte të tjera. Nga prilli i vitit 2016 dhe me kalimin e Partisë Demokratike Shqiptare në opozit, ndërsa me ardhin në pushtet të Alternativës për Mashtrime dhe Partisë për Veprim Demokratik, dhe pastaj pushtetit tjetër, Partia për Veprim Demokratik dhe grupi i ndari PD-shës, që sot kanë dalë në gardë si grup qytetar, e unë i kisha quajtur si grup qyqar. Lista e projekteve të realizuara në basi lokale Rain gjatë kësaj periudhe është e barabart me zero. Asë një projekt i realizuar gjatë tërë kësaj periudhe. Për fat keq, edhe në shumicën e vendbanimeve tjera, është e njëjta situatë projektet, asnjë projekt i realizuar në shumicën e pasive lokale në territorin e komunës së Preshevës. Në pasinë lokale në Rainc nuk u realizua asnjë projekt. Projekti i realizuar i stacionit shëndetësor, qerdhja fëmijëve, pasia lokale dhe biblioteka e përfunduar nga Partia Demokratike Shqiptare, por i harruan nga këto pushtete të cilet për 2 vite nuk arritën ta funksionalizojnë. Larpërçuesi i rrymës elektrike prej fshatit Sorotise del në Rainc i ndërtuar dhe i përfunduar dhe i harruar po nga këto dy pushtete, që ndoshta nuk kanë idenë se çfarë duhet bërë për ta funksionalizuar. Deponia e fshatit e lëm pas dore dhe as pak e menaxhuar. Proklamuan se do të jenë shpëtimi dhe ndryshimi, ndërsa përfunduan si zhgënjimi dhe mashtrimi. Këta në përkëmbën votën e qytetarit dhe nuk meritojnë që t'i japim një shans të dytë, sepse nuk kemi kohë që të vëjmë në test armërinë tonë dhe armërinë e fëmijëve tonë. Me ardhin pushtet Partisë Demokratike Shqiptare pas 24 dhjetorit, në një afat shumë të shkurt do të funksionalizojmë objektin multifunksional, do të afusim në përdorim larpërçuesin Sorotis Rainc dhe përfundimisht do të kemi furnizim më stabil me energji elektrike. Do të menaxhojmë beturinat në formë institucionale, do të vazhdojmë me projektin e shtratit lumit dhe projekte të tjera në interes dhe në të mirë të qytetarëve të basisë lokale Rainc, e sidomos në theks dhe veçan do të kemi të rinjët dhe projektet për të rinjët. Unë jam Gzim Bajrami, një student në Universitetin e Hasan Prishtina në Prishtinë, duke studiuar si inxhinier ndërtimtarisë. Kjo është
Kjo është CV-ja ime. Kjo është CV-ja ime, ndërsa të tjerët kanë frikë të tregojnë CV-në e tyre. Siç është kryetari i organit të dhunshëm, të dërguar me zarf nga Vučići, i cili thotë se është ekonomist, ndërsa ka frikë të tregojë diplomën e tij dhe jetën reale çfarë ka kaluar. Dhe në këtë pjesë, këtu bën pjesë dhe Armand Aliu, i cili në një intervistë ka thënë: "Unë jam veteriner", ndërsa në listën për kandidat shkruante avarist. Po shihet qartë se në çfarë mashtrues kemi të bëjmë në luginën tonë. Është një privilegj i madh të jem kandidat për këshilltar, sidomos nga pasioni i Partisë Demokratike Shqiptare, nga Rainca, po ashtu është një përgjegjësi e madhe, pasi më keni besuar mua për ta mbrojtur votën tuaj. Kam vetëm një premtim. Partia Demokratike Shqiptare në fshatin ton do të bëjë një fushë sportive për rinin e fshatit ton, për Raincën ton. Ju ftoj që të dilni dhe të votoni sa më masovikisht, sepse vota juaj është e vlefshme. Përgjegjësia juaj është vetëm çështje sekondash. Ta rrethoni numrin 2, punën tjetër na lini neve. Kena me bo në mënyrë më të mirë të mundshme. Përfaqësimi në listën e kandidatëve është krenari dhe guxim i veçantë, që do të ballafaqohemi në komunën tonë. Bashkarisht obligohemi për zgjidhje sa më të drejta dhe më të mira për qytetarët tonë që meritojnë më shumë. Me forca tona do të angazhohemi për të mirën e fshatit tonë, në zhvillimin dhe prosperitetin e rinisë sonë shqiptare. Ne, rinia e Partisë Demokratike Shqiptare, do të angazhohemi për arsim kualitativ dhe ngritje profesionale, lejimin e teksteve mësimore, që mungojnë në gjuhën shqipe nga shkolla fillore dhe e mesme, me këngulje do të kërkojmë njohjen e nostifikimin e diplomave që presim me vitet të tëra. Rinia jonë nuk kërkon lëmosh e ndim humanitare, por kërkon vendet të punës që me djersën e vetë të siguroj jetë normale dhe të lirë. Kemi besimin e plot se Partia Demokratike Shqiptare do t'a bëjë. Ka ide dhe projektet për rinin ton të shëndosh. Si t'ua besoj mandatin atyre njerëzve që kundërshtojnë referendumin për autonomin teritoriale dhe politike dhe për bashkimin me Kosovën dhe luftën e UÇPMB-s. Ata njerëz, shqiptarët, do t'i kenë gjithmonë për ballë, edhe në Preshevë, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri. Më kam bërë shumë pyetje, si është e mundur doktori Urallit i fundit në listën e PDŠ-s? Ose pse doktor Shkova që pse se erdhe te ne, do të kishim bërë drejtor, do të kishim futur në rallë të dytin. Nuk është me rëndësi për mua të kem pozicion edhe poste në politikë. Me rëndësi për mua është të sakrifikohem për Preshevën shqiptare. Personalisht nuk ka mundur të jem pjesë e një partie e cila shkel mbi gjakun e dëshmorëve tanë dhe familjarëve tanë, duke nënshkruajtur dokumentin bashkë me parti tjera mbi planin aksionar për kolonizimin e shqiptarëve të Preshevës me kolonë. Argument tjetër është, po e thamë, po përsëris edhe njëherë se duhet përsëritur këto, pasi janë argumente që ju nuk duhet votoni parti tjera, vota juaj duhet të shkojë për numrin 2, Partinë Demokratike Shqiptare. Zotria në fjalë që erdhi si një yll para 2 viteve dhe mori besimin e shqiptarëve, por është alternative dëshpërimit dhe dështimit, pasi pranon të jetë edhe si shqiptarëve në mënyrë antiligjore. Çka është tjetër me rëndësi gjatë kësaj fushate, për cilë
me një rëndësi të veçantë fjalimet e kryetarit Partisë Demokratike Shqiptare. Vërej se Partia Demokratike pas një çarje që pati është reformuar, këtë po thonë edhe vetë antarët e Partisë Demokratike Shqiptare. Po merë frim lirisht, ka një njërdi pozitive të pashtëshme me ide dhe vizion për Preshevën Shqiptare. Të gjithë ja kanë zili sepse duan të jenë lider si kur Ragmi Mustafa. Disa prej nesh që kanë devijuar deshtën të bëhen kryetar, po pa një proces zgjedhor. Partia Demokratike i njeh vetëm rregulla demokratike. Personi që zgjidhet në kuvendin e Partisë Demokratike Shqiptare me shumicë, vetëm ai është kryetar dhe lider i kësaj partie. Aq më shumë, jam krenar sot që gjendem në radhët e këtij subjekti. Andaj i thras të gjithë të rinj, të cilë duan të jenë krenar me jetën e tyre politike. Ne t'i bashkojmë ti subjekti politik, sepse mas 20 viteve, 25, do t'jenë 100 herë më krenar që kanë qenë pjesë e këti subjekti politik. Me punën time, ndimën që i kom dhënë popullit dhe për krahin çdo qytetari, panvarësisht përkatësisë partijake. Gjithë i kanë trajtuar njëjt, po edhe me punët që i ka bë Partia Demokratike Shqiptare në mbarësi lokale, kur se kemi dalluar asnjë. Për atë jam krenar. Ju si e dini, mandatin e kaluar kemi pas një këshilltar i cili na ka përfaqësuar në kuvendin e kaluar, e për të cilin mendoj se ka qenë kuvendi më i dështuar do njëherë që zgjedhur nga votues shqiptar, dhe për atë kërkoj që kësaj radhe para se të votoni të mendoni shumë mirë. E ajo shumë mirë të mendoni është fare lehtë. Të votoni për Partinë Demokratike Shqiptare me këshilltar besnik që kësaj radhe i kanë. Ai pa premtuar se unë do të bëhem posieri juaj, por fatkeqësisht postën tonë ka çu në derë të huaj. E unë jam këtu që atë post ta kthejmë këtu dhe besimin e Partisë Demokratike Shqiptare, të cilën do ta përfaqësoj në kuvend. Votuesit e Preshevës i kanë dy mundësi: të shkojnë mas grupeve, klaneve të interesit, ose të shkojnë mbas një partije që imbron interesin e bujkut, nxënësit, studentit, profesorit dhe punëtorit. E kjo është Partia Demokratike Shqiptare dhe numri 2. Unë jam më me fat nga të gjithë to që janë në listë, sepse mbaj numrin 2. Shumë e vërtet është që doktorit të shkencave i kam ndejt në krah në të gjitha koalicionet që nga viti do të 2004 plot 12 vite bashkarisht kemi rrëktuar. Krenohemi për të gjithë projektet që kemi realizuar, por sigurisht jap besën dhe fjallën që do t'jem pjesë e pandashme edhe në projekte tjera që jem piksinim i Partisë Demokratike Shqiptare. Do të përmendi disa çështje që më kanë shtyr të bashkohem, që sa më shpejt të shporrim këtë pushtet keqbërës. Kur është fjala për organin e lëndshëm, Serbia shkeli ligjin e vetë të pushtetit lokal duke prur një treshe. Duke prur një treshe sepse me ligjë nuk i takonte në asë një mënyrë. Sa thot, organi përkohshëm bëhet nga këshilltarë të të pjesë shumis e këshilltarëve që janë dhe duhet pas parasysë e strukturën nacionale. Për strukturën nacionale edhe në mandatin 4-veqar që isha unë
nuk kemi pas asë një sërë. Dhe nga Enzori, Tash, Vuqic dhe ja bashkantiti apo nësë që i kishte kretorin dhe antorin dhe bëri këtë treshen. Me plot të drejt bështes, me plot të drejt bështes kretorin e PTSH-s që e bojkoton atë organ për mos të qenë pjesë e këtyne gjërave të të mërshme që po i banë kjo organ. Gjë më të mërshme është ploni okurzi që tenton për mes këti ploni të bëjnë ndryshimin e strukturës nacionale duke sjell refugjat. Refugjat thot refugjat intern. Kur është fjala për refugjat intern, do thot intern të mbrenshëm. Ka fjalën gjithnjë mbrenda trojave të ish Jugosllavisë. Ndërsa, kryetari PTSH-s Ragnar Mustafa ka kërkuar nga Raincasit, të cilë çdo herë kanë qenë pjesë e rezistencave që edhe kësaj herë përmes votës së tyre, të godasin mashtruesit dhe vazalët e Beogradit. Sipas tij, PTSH ka mosha të rinisë të guximit, ka mosha të dijes, andaj nuk do të lejohet që na drejtojnë ata që nuk kanë dijeni për vete. Me votën e PTSH-s do të krijohet uniteti kombëtar, tha ndër të tjera zoti Mustafa. Nuk është modë që Rainca cilën shtu brënda Partisë Demokratike Shqiptare, por është trashigimi historike e Raincasve të rezistojnë dhe të lidhen drejt rezistencës kombëtare, e cila tani më është më se nevojshme se kur. Prandaj, po e quajmë zgjedhje historike. Mbliduni gjithë bashkë që të godasim! Që të godasim mashtruesit, ti shëndin për thobë, jo vetëm mashtruesit, por dhe vazalet e tyre. Dhe këta vazal, që nga Beogradi me programet e tyre përpiqen, ti instalojnë substancën kriminale sërbe, ti kur nga Kosova, në Preshev, i themi jo. I themi jo me vetëm votën e lirë, me vetëm votën e lirë. Pa të shimë se në këtë fush për to, jo më pak se plot 18 vite, ata vërtet janë zhvendosur nga teritori Republikës Kosovës, por nuk guxojnë të kthehen sepse kanë duart gjenë në bryla të përlyra në gjak shqiptari, sepse prezidenti Republikës Kosovës ditë më parë përçoi mesazhin. Kosova është gjithve, ktheuni gjithë ata që jeni me duar të pastra. Ata që janë me duar të pastra qëndrojnë akoma në Kosovë, dhe askush nuk është duke i bë presion, as nuk është duke i përndjekur. Por këta që kanë duar të përlyera, duhet t'i sjellin ku në Preshevën edhe ashtu martire, por për plotrim as i Rainca, dhe si shqiptarët e Lukinës, dhe nuk do të lejoj. Këtë vazalitet do të shembim një herë për gjithmonë. Kjo është edhe një kapital më i madh i Partisë Demokratike Shqiptare, sepse ka mosha të guximit, të rinis dhe të dijes, që është mbi të gjitha nevojë imediate e kombit shqiptar sot, sidomos në Luginën e Preshevës. Në s'një njërë nuk do të lejojmë që të në udhichin ata që nuk kanë dije mjaftushme për vete. Kur punojnë me projekte dhe programe që hartohen në kazamatet dhe kuzhinat e Beogradit, nëse duhet kemi një projekt, duhet të ndërtojmë në Republikën e Kosovës, në Republikën e Shqipërisë. Kjo është bërthama jonë, kjo është shpirti jonë. Prandaj, me pas një dyshim se do të përpiqemi që në ekstrem të mbrojmë integritetin kombëtar të shqiptarëve këtu. Dhe planet të tilla çumrulloviqe nuk kalojnë. Këtë e bëjmë duke votuar numrin 2. Duke rastuar numrin 2.
Me moton për Preshevën Shqiptare, votoi numrin 2, përfundoi tubimi Partisë Demokratike Shqiptare në Rainc.